Shikues të nderuar, mirë se takohemi edhe sonte në kuadër të këtij emisioni të Ramazanit. Do të flasim sot lidhur me tërë atë se çfarë na solli ky muaj, çfarë kemi përfituar, çfarë kemi mësuar dhe si do të duhej të veprojmë tani e tutje pas Ramazanit. Për të biseduar lidhur me këtë çështje kemi të ftuar Hoxhën Enes Goga. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se u gjetoj, faleminderit. Hoxh, është e qartë që çdo fillim e ka edhe fundin e vet. A është ky mësimi i parë për besimtarin që po e merr në fund të këtij muaji të bekuar? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pas falënderimeve të cilat i takojnë Allahut të Madhreshëm, salavateve dhe selameve të cilat i dërgojmë më të dashurit ton Muhamedit alayhis salam, me lejonit ju përshëndes juve dhe gjithë shiqësit tuaj, edhe pse ne tani kemi arrit krejt në fund të këtij muaji, shfrytëzoj rastin duke lutur Allahun fuqiplot që agjërimin ton dhe gjitha adhurimet dhe lutjet tona të cilat i kemi kryer gjatë këtij muaji, Allahu të na i pranoj inshallah taala. Dhe na në fakt tani kemi arrit krejt, jemi në fund të kësaj gare. Është vërtet se shkolla e Ramazanit apo medreseja e Ramazanit na jep shumë mësime. Në mesin atyre mësimeve që ne duhet të reflektojmë është edhe mësimin të cilët ju sapo e përmendet se çdo gjë në këtë botë e ka fillimin e saj dhe pastaj vjen edhe momenti i fundit kur përfundon çdo gjë. Ne të gjithë e kujtojmë me mallëngjim, e kujtojmë edhe me krenari, pasi që tash ne vetëm i kemi ardhur në fund kësaj gare për këtë vit, i kujtojmë ato momente dhe ditët e para të këtij muaji të bekuar, kur e filluam edhe një herë këtë muaj të bekuar, këtë muaj të mëshirës, këtë muaj të mirësive. Është interesant bujar, Allahu i Madhreshëm kur na flet për obligueshmërinë e agjerimit të muajit të Ramazanit, me njëherë ajeti vijues pas ajetit i cili legjitimon obligueshmërinë e agjerimit, Allahu e fillon ajetin vijues me fjalët ayyaman ma'dudat. Janë ditë të numëruara, janë ditë të caktuara. Në fakt, nëse ne ndalemi dhe meditojmë rreth këtij ajeti, kuptojmë se kur thuhet janë ditë të numëruara, kjo i bën se janë ditë të cilat fillojnë dhe vjen fundi i këtyre ditëve. Ndoshta prej refleksioneve më të rëndësishme që ne duhet të përfitojmë dhe duhet ta kemi në hatër këtë është se edhe ne ashtu sikur e kemi një fillim, vjen momenti kur dikur na vjen edhe fundi dhe ndohemi nga jeta e kësaj bote. Sikur edhe bota në tansi i ka ditët, i ka të kaluara ditët e para të saj dhe vjen dikur momenti i fundit kur harxhohet jeta në këtë botë. Dhe nga kjo po e kuptojmë që i pa fillim dhe i pa mbarim është vetëm Allahu. Kjo është ai mësimi i dytë i bukur, do të thonë që ne duhet të përfitojmë, është se vetëm Zoti i Madhreshëm është i pa fillim, është i pa fund, nuk ka lind nga askush, askush nuk ka lind nga ai, është i gjallë, i përhershëm. Prandaj kjo tani na bën neve të ndihemi edhe më mirë, për shkak se ne agjërimin ton ja kemi kushtuar atij, i cili është edhe këtu desha të dalë. Çka do të thotë të arrish në fund të një ibadeti, sepse Ramazani ka filluar dhe po mbaron për dikë që as nuk ka qenë në rrjedha të këtij muaji, por për besimtarin çka do të thotë të arrish në fund të një adhurimi, siç ishte muaji Ramazanit. Me vërtet kjo është një ndjenjë jashtëzakonisht e fuqishme, është një ndjenjë e bukur që ndoshta është pak edhe vështirë tani unë ta shpërfaqi për shkak se kjo është diçka që duhet të përjetohet. Po megjithatë, ne po mundohemi të shpërfaqim ato ndjesitë tona
kur Allahu i Madhreshëm ta mundson dhe t'jep rastin që ti t'jesh pjesë e një adhurimi prej fillimit deri në fund dhe kur e përfundon adhurimin me faqebardhësi, është me të vërtet ndjenjë e bukur, është ndjenjë fisnike, është një ndjenjë shpirtërore që ti ndihesh mirë për punën që e ke bo, për angazhimin tënd dhe një farë forme sikur ti e ke edhe një farë lloj krediti, nëse më të shprehem kështu, e ke një farë lloj të drejtë që duart e tua kur i drejton drejt Allahut, atëherë ti ndihesh pak krenar se un kam bërë diçka. Edhe pse prapë po e them, në këtë relacion ne çdo herë duhet ta kemi atë ndjenjen që krejt ato çka ne e kemi bërë prapë nuk është e mjaftueshme, edhe nuk është shumë e madhe në raport me të mirat që ne i gëzojmë nga krijuesi, mirësitë që kemi në dispozicion. Mirë po, nuk është kjo ndjenjë e njëjtë sikur ai personi i dytë atje i cili ka qenë komplet jashtë kësaj bote, ndjesia e tij na është krejt diçka tjetër, madje mund të kemi të atill që ai as nuk e din fare për çka ne po flasim, për çka jemi duke folna, cili muaj ka qenë ky, nga se jo për të gjithë njerëzit ky muaj ka qenë muaji Ramazan. Domethënë për një pjesë e madhe njerëzve ka qenë muaji i 6. Ka qenë muaji qershor, apo fundi i muajit maj dhe pjesa dërmuese e muajit qershor. Mirë po për ata të cilët e kanë ndjesinë dhe e kanë përjetuar dhe janë bërë pjesë e kësaj agjende. Ky muaj kishte një emërtim tjetër, një kuptim tjetër. I ka përmbledh Ramazani, po shprehna kështu. I ka përmbledh Ramazani, atëherë ky nuk është vetëm muaji i 6 i vitit, po ky është muaji i bekuar i Ramazanit, është muaji i Kur'anit, është muaji i mëshirës, është muaji i faljes, është muaji i angazhimeve, është muaji i sfidave, është muaji ku Allahu te baraka wa taala çdo nat ka amnestu nga mesi i robërve të tij fatlum, ka zgjedh, ka bën një përzgjedhje për ata fatlume të vërtet. Prandaj kur arrim në fund të muajit të bekuar të Ramazanit, në këtë rast, apo kur arrim në fund të ibadetit, është interesante po kisha dashur me përmend kalimthi edhe një çështje. Kur i referohemi atyre ajeteve të kapitullit Bakara, ku Allahu te baraka wa taala na flet për obligueshmërinë e agjerimit Ramazanit, edhe na flet edhe për disa dispozita, është interesante, atje në fund krejt ajeteve, Allahu te baraka wa taala thot: "Wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Masi që na bëhet të ditur obligueshmëria e agjerimit muajit Ramazanit, na bën të ditura disa dispozita që kanë të bëjnë me rregullat që kanë të bëjnë me agjerimin, Allahu në fund thot dhe në fund ju madhrojeni Allahun për shkak se Allahu juve ju udhëzoi. Tash ne në fund këtij muaji, në fund të ibadetit. Prandaj edhe nesër në ditën e Bajramit vijnë ato tekbiret e fitr Bajramit që kanë një lidhshmëri shumë të madhe me Ramazanin, që Allahu po thotë dhe ju madhrojeni Allahun për shkak se ai juve u udhëzoi. Ju udhëzoi në kuptimin e përgjithshëm, në kuptimin e veçantë, ju japi mundësinë, forcën dhe vetdijen e duhur që edhe ju ta xheroni, që edhe ju të jeni pjesë e kësaj agjende, që tani në natën e Bajramit ju delni faqebardh, delni fitimtar. Domethënë, kjo është ajo në fund ne e përmbyllim me falënderim. Edhe tek çështja e Bajramit do dalim sërish, por nëse Ramazani hoxh ka qenë ajo pranverë e shpirtit, a mund të vazhdoj ta ketë këtë ndjesi besimtari edhe pas Ramazanit? Në parim ajo pranverë duhet të vazhdoj, po jo me të njëjtin intensitet për arsye se është e pamundur për shkak se ambientin të cilin e afron muaji i bekuar i Ramazanit, ne mundemi me provu me bëni improvizim të një ambienti të atill. Fjala vjen ne kur agjerim vullnetar të hanët tajte apo për ndonjë datë të caktuar që preferohet të agjerojmë, ne improvizojmë një ambient të Ramazanit. Fjala vjen momenti i iftarit, koha e ushqimit, syfyri, ku ta diune. Mirë po, muaji i bekuar i Ramazanit për nga karakteristikat dhe specifikat e saj, neve na ofron atë ambient hynor që ne e kemi vështirë ta improvizojmë atë në muajt e tjerë. Mirë po pranverën dhe gjallërinë, freskinë dhe angazhimin, përjetimin dhe kënaqësinë, të cilën neve na ofron
dhe na dhuron në muajin e Ramazanit, ne nuk duhet të lejojmë që ne tani të zhveshemi dhe të mbetemi në plotni pa këto. Mas Ramazanit. Madje dietarët islam kanë folur edhe për këtë çështje. Dietarët islam kanë thonë si mund ne ta dim ose a ka ndonjë mundësi ne të dim se Allahu një njeriu ja ka pranuar agjerimin dhe ibadetet. A ka ndonjë shenjë, a ka ndonjë sinjal që ne pas Ramazanit mund ta dim se personi i tillë a është prej atyre njerëzve të pranuar apo jo është refuzuar angazhimi i tij? Dhe është specifikuar dietarët kanë thonë, dietarët kanë thonë, një prej shenjave. Sigurisht se kjo është një çështje shumë e rëndësishme dhe nuk mund që ne tani të vendosim një pikë dhe të themi kjo është përgjigja. Dietarët islam kanë thonë një prej shenjave, një prej atyre sinjaleve që ne mund të kuptojmë se Allahu një person ja ka pranuar agjerimin dhe adhurimin është kur ne e shohim se ky pas Ramazanit ka dalë më i mirë se sa kur ka hyrë në Ramazan. Ç'i bie? Ramazani ka arrit efektin e tij të dur të ky njeri. Ky ka hyrë në Ramazan i mirë, po pas Ramazanit ka dalë më i mirë. Ka arrit ta merr diplomën nëse pra vërtet e kanë ndi atë shkollën. E kanë ndi shkollën. Me përfundimin e këtij muaji, çfarë kapitulli mbyllet? Derisa normalisht fillon një kapitull i ri pastaj apo jo? Po tash sigurisht ne duhet ta përmbyllim atë kapitull. Duhet patjetër të përmbyllet kapitulli me natën e Bajramit, respektivisht me ditën e parë të Fitr Bajramit fillon kapitulli i ri. Që fillon me ditën e Fitr Bajramit. Që fillon me angazhime dhe me një realitet të ri. Qysh prej mëngjesit të hershëm të asaj dite, madje para se të lind dielli. Do të thonë ne një ditë më herët para se të lind dielli, ne një ditë më herët jemi largu prej ushqimeve dhe prej pijeve. Po kemi abstenuar nga se ka përfunduar koha e limituar e syfyrit dhe mirë po sot para mendoj se është dita e parë e Fitr Bajramit. Do të thotë në momentin kur është dita e parë e Fitr Bajramit, qysh para lindjes diellit ti ke një agjend tjetër. Tani ti nuk je më agjërueshëm. Tani për ty fillon një aktivitet tjetër. Prandaj, si përmbyllet kapitulli i Ramazanit, do të ishte fatlum një njeri i cili e përmbyll këtë kapitull, duke qenë prej atyre njerëzve fatlum që Allahu me mirësitë dhe mëshirën e tij e ka fut në regjistrin e njerëzve të amnestuar nga zjarri i xhenemit. Do të ishte fatlum ky njeri që Allahu te baraka ve taala e ka regjistruar në mesin e atyre njerëzve që Allahu ka pranuar dhe gëzohet me veprën apo me veprat e këtij njeriu. Do të ishte një kapitull i përmbyllur me suksese të jashtëzakonshme kur ky njeri nesër kur takohet me Allahun i gëzohet agjërimit të tij sikur i gëzohej në momentin e iftarit, sikur ne të gjithë gëzohemi në momentin e iftarit se kemi përmbyll me sukses edhe një ditë, po është edhe ai gëzimi i natyrshëm nga se vjen momenti që ne ta shuajmë urinë dhe etjen, po ai gëzimi i vërtet dhe ai gëzimi kulmor është në momentin dhe në ditën kur takohemi me Krijuesin. Dhe i gëzohemi. Një gjë që është e përmendur pra në literaturën islame, pra. Dhe i gëzohemi pikërisht ditëve të Ramazanit. Nga se ju e dini edhe shumë kolegët mi sigurisht shumë herë e kanë përdorur dhe e kanë theksuar porosinë e pejgamberit alayhis salam ku thotë i dërguari alayhis salam agjëruesi ka dy gëzime. Gëzimi i tij i parë është në momentin kur ai bën iftar, ndërsa gëzimi i tij kulmor është kur ai do të takohet me Allahun dhe i gëzohet këtyre ditëve që ne po agjërojmë, mund të them lirisht se ky vit në kalendarin vjetor agjërimi është më i gjati. Domethënë pikërisht ky Ramazan është Ramazani që ne kemi agjëru maksimalisht ditën më të gjatë nga se na rastisit jemi. Po, çfarë gjurme realisht do të duhet të linte ky muaj tek besimtari pas të përfundoj pra Bajrami, pas nesër tutje, derisa thatë që po fillon një kapitull i ri, një jetë e re, nëse mund të themi. Sigurisht se gjurmët dhe efektet pozitive të shkollës së Ramazanit tek çdo agjërues duhet të jenë evidente dhe duhet të jenë të prekshme.
Ato gjurmë dhe ato efekte dhe atë ndikimi dhe efekti duhet të jetë i prekshëm. Pra unë bëra më i mirë sepse dola nga Ramazani. Po, prandaj tani këtu vjen ajo filozofia e shpirtit agjerimit, vjen momenti që del në skenë dhe në pa. Prandaj kemi atje në literaturën islame, kemi shumë prej dietarëve islam edhe shumë prej muslimanëve të mirë të hershëm kur thonë se ne nuk duhet të ndalemi dhe të abstenojmë vetëm prej ushqimeve dhe pijeve dhe epshit ton. Mirë po ne njëkohësisht duhet të provojmë, të agjerojmë krahas këtyre dispozitave, të agjerojmë me syrin ton, me të folurit ton, me të dëgjuarit ton, me krejt sjelljet dhe lëvizjet tona. Prandaj, nëse ne poezojmë, kemi ushtruar një vet kontroll gjatë ditëve të Ramazanit sa ishim agjerueshëm, po edhe pas agjerimit jemi mundu të jemi më të kujdesshëm. Kemi ushtruar një vet kontroll, kemi qenë më korrekt. Atëherë kjo ndjenjë dhe ky efekt i kësaj shkolle duhet detyrimisht të na përcjell edhe pas Ramazanit. Në të kundërtën, atëherë i bie se kjo i bie sikurse një po frigohem, po kërkoj falje, ndoshta nuk jam duke tepruar, duke marrë këtë shembull të vrajt, mirë, po kjo mund të bie sikur një fëmijë i llastuar, i cili në mungesë të kujdestarit apo të prindve, ai e bën rremuj shtëpinë. Mirë, po në prezencën e prindve dhe të kujdestarëve, atëherë është i kujdesshëm. Ne këtë kujdes nuk duhet të sigurisht se muaji i Ramazanit dhe vet agjenda e muajit Ramazanit neve na imponon shumë gjëra edhe pa i hetuni, nga se agjenda e Ramazanit të fut brenda në vetë dhe ti bësh pjesë e asaj agjende. Mirë, po ne duhet të bëjmë përpjekje që këtë gjurmë, unë e përmenda vetëm një aspekt, për shembull nëse marrim dimenzionin e adhurimit. Ne gjatë Ramazanit, do të thonë që ne duhet të provojmë ta shohim një prej gjurmëve të kësaj shkolle në dimenzionin e adhurimit. Ne të gjithë bëjmë përpjekje që të angazhohemi jashtëzakonisht shumë në dimenzionet e adhurimit gjatë Ramazanit. Jo vetëm me agjerimin, jo vetëm me faljen e namazit me xhamat, jo vetëm me faljen e namazit të teravive, jo vetëm me leximin e Kuranit, me sadakan e kështu me radhë. Nëse e marrim elementin e leximit të Kuranit, me të vërtet është shumë më rëndësi që neve raporti dhe qasja jonë me Kur'anin të jetë një raport i cili duhet të jetë prezent edhe pas Ramazanit. Është e dhimbshme, bujar, është shumë e dhimbshme. Shumë e dhimbshme është nëse një njeri raportin e tij me Kur'anin e ka vetëm brenda muajit të Kur'anit, respektivisht vetëm brenda Ramazanit. Dhe 11 muaj tjerë raporti i tij me Kur'anin është raport shumë i largët. Kjo është e dhimbshme. Prandaj ne duhet të provojmë këto gjurmë që neve na i dhuron shkolla e Ramazanit, ne të provojmë që këto gjurmë ti përjetojmë edhe pas Ramazanit. E përmendet pak më herët çështjen e korrektësisë. Gjithashtu Ramazani na mësoi që të jemi të sinqert, sepse gjithashtu edhe ju hoxhallarët, ju dhe kolegët tuaj vazhdimisht gjatë Ramazanit keni bërë thirrje që çdo vepër ta ketë atë piknisjen nga sinqeriteti. Pse është kaq i rëndësishëm sinqeriteti hoq? Pse sinqeriteti mbi të gjitha? Po në kuptimin e raportit mes robit dhe krijuesit, respektivisht në aspektin e veprave të robit, nëse veprat nuk janë të kurorëzuara dhe nëse veprat nuk fillojnë dhe nuk përfundojnë me sinqeritet, atëra ato vepra janë të refuzuara nga ana e krijuesit. Nëse dëshirojmë të flasim ekskluzivisht për Ramazanin, respektivisht për agjerimin, atëra ne e dim ku krijuesi ynë thot agjerimi është vetëm për mua dhe unë do ta shpërblej atë. Agjerimi është vetëm për mua. Që i bie? Ai agjerim është bë sinqerisht për hir të Zotit të Madhërisëm, duke provu me kërku kënaqësinë e tij. Në të kundërtën, i dërguari i Allahut thot Allahu nuk ka nevojë që ju të urriteni dhe të eteni, se nga sa Allahu nuk ka nevojë për gjëra të tilla. Sinqeriteti është një prej atyre fryteve dhe prej atyre dobive të jashtëzakonshme që shkolla Ramazanit neve na stërvit dhe provon me na kultivu sinqeritetin kur jemi ne agjerueshëm. Me lejo ta marr një shembull që ne të gjithë e përjetojmë gjatë agjerimit. A ke pa bujar i nderuar kur ne jemi agjerueshëm dhe vjen momenti që ne të marrim avdes për të falë namazin apo për ndonjë vepër tjetër të mirë, për të lexuar Kur'anin. Ne duke marrë avdes dhe duke qenë agjerueshëm,
Momentin kur vjen koha me e la gojen, nga se prej veprimeve të avdesit është edhe me e la gojen apo me fut ujin në gojë. Ne larjen e gojes e bëjmë me kujdes të jashtëzakonshëm. Jashtëzakonisht. Është ndjesia maksimale, gojen duhet ta lajmë, mirë po as një pikë më e vëckel e ujit nuk guxon në asnjë formë të depërtoj në brendin e organizmit ton. Dhe ne, domethënë, me këtë veprim sikur dëshirojmë që sinqeriteti i agjerimit në këtë rast të mos bëhet në asnjë formë. Pra ta ruajmë agjerimin maksimum. Kjo është shpirti i sinqeritetit. Në anën tjetër mund ta marr një shembull tjetër për të njëjtën gjë. Kush e din nëse unë duke marr avdes a kam leju që një pjesë e ujit të shkon poshtë? Askush nuk e din. Po Zotit të Madhëshëm. Po ti dhe unë jemi besatu, jemi zotu. Në syfyr ja kemi besën Zotit, se ne këtë ditë do ta agjerojmë. Dhe aq të kujdesshëm, aq të matur jemi. Maksimalisht rrept. Edhe gjatë këtij veprimi kur e lajmë gojen, ne nuk e harrojmë sinqeritetin. Dhe kjo ndjenjë e fuqishëm që neve na dhuron shkolla e Ramazanit tregon duhet patjetër nuk duhet lejojmë që kjo pas Ramazanit të na ikë. Se sinqeritetin jo vetëm krijuesi i cili e kërkon dhe admiron prej neve, po kush nuk e admiron sinqeritetin? Të gjithë njerëzit pa përjashtim e admirojnë sinqeritetin dhe njerëzit e sinqert janë të admiruar. Prandaj ne duhet pojmë përpjekje që Ramazanin, momentin kur neve në vazhdimsi e kultivon ndjenjen e sinqeritetit, ne duhet provojmë që ky kultivim i sinqeritetit të mos na humbë edhe jashtë Ramazanit, nga se është esencial sinqeriteti në pranimin e veprave. Mësuam gjatë këtij muaji të agjerojmë. Ishte i lehtë agjerimi. Edhe në fund të gjithë e dëshmojnë që nuk patëm vështirësinë, nëse ndoshta edhe para Ramazanit kishte ndonjë panik atë si do t'ja dalim e kështu me radhë. Por u mësuam. Çfarë dobie kishte agjerimi? Ku qëndron sekreti i agjerimit? Shumë bukur e përmendet, domethënë këto 2-3 vitet e fundit që neve tani na ka ardhur Ramazani në sezonën apo në stinën e verës, gjithmonë krijohet para Ramazanit një farë lloj panike që në fakt vjen prej një farë lloj ndoshta një farë lloj panike që ndoshta të tjerët më shumë mundohen me kriju se sa vet agjerusit. Mirë, po ne e shohim që në ditën e parë, për Zotin e Madh. Ditën e parë të Ramazanit kur e kemi agjeru, ne e kemi kuptuar se çdo gjë është mirë dhe çdo gjë do të shkon mbarë dhe mirë, elhamdulillah. Dobia e agjerimit më mirë kisha më thonë dobita e agjerimit. Nëse i marrim në aspektin e raportit robi dhe Zoti, ne kemi kryer një detyrim që Allahu i Madhreshëm na ka obligu. Nëse e marrim në aspektin e shpërblimit, po ashtu është agjerimi është një adhurim që vetëm edhe një adhurim tjetër është i ngjajshëm sikur agjerimi që krijuesi ynë thot shpërblimi është pa mas. Durimi dhe agjerimi. Në fakt këto janë dy gjëra, se në fakt ti pa durim nuk mundesh me agjeru. Mirë, po është interesante në Kur'anin famlar, Allahu i Madhreshëm thot shpërblimi vjen pa mas dhe pa llogari për durimin apo për durimtarin, për sabërliun, edhe për agjerimin. Nëse marrim aspektin tjetër të dobis në aspektin e shëndetit të njerëzit, të gjithë profesionistët e profileve të ndryshme shkencore, qofshin mjek apo të tjerë, po tregojnë se sa i dobishëm dhe i rëndësishëm është agjerimi. Sot njerëzit i nënshtrohen ndërhyrjeve, po bën pjesë e programeve të mirë ushqyrjes, bën pjesë të lloj-lloj programe, madje edhe shpenzojnë, vetëm që ata të kenë kujdes nga obeziteti, që të kujdesen për shëndetin e tyre, që të kujdesen që ushqyerja e tyre të jetë korrekte, ku ta diune. Ne kemi muajin e Ramazanit, i cili kërkon prej neve këtë disiplinë, ndërsa efektet dhe të mirat e këtij muaji janë shumëta. Sikurse diku atje është. Një detaj tjetër dua ta përmendim hoxh këtu tek çështja e dobive të Ramazanit. I pam njerëzit të bashkuar. Vazhdimisht shihnim xhamit përplota në faljen e namazit të teravive, por edhe në namazet e tjera. Çfarë mësime jep kjo praktik?
Në fakt kjo tash është një prej dobive të radhës që ju e përmendën, do të thotë në aspektin social. Shkolla e Ramazanit do të thotë na jap edhe këtë ndjenjen e solidaritetit me tjetrin, ndjenjen e dashurisë vëllazërore, ndjenjen e vëllazërimit dhe bashkimit në mes vete. Pikërisht janë disa elemente të muajit Ramazanit që ne nuk edhe nëse ne dëshirojmë të dalim prej atyre gjërave, ne nuk mundemi, po e zojmë. A nuk është element shumë i rëndësishëm i cili thret për unitet dhe nuk pranon, nuk ka kompromis këtu, çështja momenti i kohës së iftarit? Madje njerëzit aq janë unik rreth kohës së iftarit, saqë kushtimisht po e them, të gjithë me sekonda e fillojnë iftarin. Kjo do të na bëjë të reflektojmë ne. E sidomos shoqëria jon këtu ne këtu në vatanin ton, kur momente kemi plasaritje, kur momente kemi qarje, kur kemi momente vendimtare, kur kemi nevojë për unitet të jashtëzakonshëm, unitet gjithkombëtar. Duke mos e përjashtu, let na shërben muaji Ramazanit, e përmenda elementin e kohës së iftarit. Me sekonda të gjithë njerëzit. Nuk ka tani me dal dikur, ja unë valla du ta bëj iftarin 2 minuta më herët ose 2 minuta më vonë. Të gjithë i kanë veshët dhe syt kahminaret, po e them kushtimisht. Dhe e presin ezanin Allahu Akbar Allah, dhe të gjithë e respektojnë. Kjo është e jashtëzakonshme. E njëjta ndodh edhe në kohën e Sifyrit. Konform kalendarit, respektivisht takvimit dhe orari kur përfundon, të gjithë e respektojnë. Pastaj falja e namazit të taravih në mënyrë kolektive. Dhe shumë elemente tjera që do të thotë shkolla e Ramazanit neve na dhuron. Iftarët e përbashkëta. Do thotë ne po arrim të i kalojmë dallimet në mes vete në muajin e Ramazanit. Dhe kjo ndjenjë duhet të na përcjellë edhe jashtë Ramazanit. Këto dallime duhet të i kalojmë edhe jashtë Ramazanit. Njëjtë sigurisht se të i kalojnë dallimet edhe në haxh, pra tek ajo ndjenjë kulminante, ai uniteti më i mirë. Gjithashtu hoxh ishte edhe ajo thirrja për një moral të mirë, për një komunikim të qetë, për një debat të thukt gjatë Ramazanit. Sigurisht se agjëruesi do të thotë shpërfaq në personalitetin dhe në dukjen e tij të jashtme edhe atë moralin dhe etikën e agjëruesit dhe muslimanit të mirëfillt. I keni dëgjuar prej kolegëve të mi pa dyshim ato thirrjet profetike, nëse dikush të provokon, të sulmon, të ofendon, të fyn, ti thuaj unë jam agjërueshëm. Let ketë kujdes çdo njeri për juve se si po shprehet, çfarë po thot, çfarë po del prej gjuhës së tij. Do të thotë pikërisht edhe këtu është ajo. Agjërueshëm nuk ishim vetëm në aspektin e të ushqyerit edhe pijes, por kemi agjëruar edhe në atë se çfarë kemi folur, çfarë kemi thënë në raport me tjerë. Pikërisht, domethënë agjërimi nuk është vetëm një proces në aspektin fizik që kryhet me orar të caktuar, po agjërimi dhe në fakt shpirti dhe esenca e agjërimit është përtej kësaj. Prandaj ne kemi shembullin e bukur në Kur'an kur nëna e Isës alayhis salam, Maryemja, kur erdhi me fëmijën nga ajo lindje e mrekullueshme, sikur na tregon Kur'ani, ajo vendosi të mos bëhet pjesë atyre diskutimeve dhe provokimeve dhe polemikave që bashkë qytetarët e saj kërkonin përgjigje. Ka e solle këtë fëmijë? Ajo tha, unë kam vendosur të agjëroj në kuptimin të abstenoj, të mos u përgjigjem as provokimeve, as akuzave, as ofendimeve. Prandaj këtë moral dhe këtë etik, këtë mirësjellje, madje ne edhe prej qytetarëve të rëndom të bujar gjatë Ramazanit, për shembull ne në rastis një njeri mund të jetë për nga natyra më temperament, mund të jetë më i gjallë, mund të jetë jam agjërueshëm. Po të mos isha agjërueshëm ti dinu në si kisha me fole, si kisha me ta kthyer. Po sigurisht, prandaj edhe kjo ndjenjë dhe ky shpirt i agjërimit është mirë që të mos e humbim edhe pas Ramazanit. Dhe në fund fare hoxh, pasi që jemi në fund të emisionit, nesër besimtari çka kurorëzon me rastin e festës së Bajramit? Nesër me të vërtetë është, sikur thot Allahu në Kur'an, besimtarët gëzohen për angazhimin dhe kontributin dhe veprat e tyre. Është ndjenjë shumë e bukur kur ti ke qenë pjesë në një garë një mujore me një angazhim jashtëzakonisht të madh
dhe në ditën e Bajramit, që është ditë festive, ti ke edhe shumë arsye, përpos që ajo është një ditë festive dhe karakterizon gëzimin, festimin, haren, gjithandej ti ke edhe shumë arsye tjera për mundi i gëzuar, qoftë duke u nisur prej raportit me krijuesin, po qoftë edhe duke u nisur në raport edhe me krijesat, duke filluar prej familjes sate, pastaj prej kolegëve, prej rrethit, e deri ndoshta tek ai qytetari i cili ka pas një fat jo të mirë, duke qenë skamnor dhe duke qenë i varfër, dhe ti duke e kry detyrimin e zakatit, duke e kry detyrimin e zakatul fitrit, duke e respektu preferencën e pejgamberit, mos ha vetëm po ushqej edhe një agjërues, atëherë ti ndihesh mirë se ti ke jap edhe një kontribut në shoqërinë tënde, nga se ai njeri që ndoshta është larg për kujdesin së shoqërisë, ti nuk e ke haru dhe je bo i kujdesshëm që edhe ai të ndihet i gëzuar në këtë muaj, që ky muaj po kërkon që ne ta kemi këtë shpirt të solidaritetit dhe të ndjenjes përballë tjetrit. Faleminderit shumë hoxh. Zoti ju nderoftë edhe juve. Faleminderit. Dhe shikues të nderuar, kështu arritëm edhe në fund të këtij emisioni. Faleminderit që na keni ndjekur. Lutim Zotin që pranoj agjërimin ton dhe veprat e mira që i kemi vepruar. Urojmë të kemi dalur të falur nga ky muaj i bekuar. Faleminderit që na keni ndjekur vazhdimisht. Asalamu alaikum.